Xhaferri rrëfen se ka shkuar me më shumë se dy vajza nga programi I dashurisë. Xhaferr Thaqi është një ish konkurrent I emisionit të dashurisë, ku I ftuar në një emision së fundmi ka treguar se disa detaje që ne nuk I dinim. Ju kujtohet pak kohë më parë ku Xhaferri tha se ka kryer marrëdhënien time me një nga vajzat e që ishte pjesë e këtij sezoni, apo nuk ka qenë vetëm një, por më shumë. Se kush janë, preferoi të mos tregonte. Siç duhet të jetë në fakt. Më pas e pyet për pronë skenën më të çuditshme që ka parë dhe ai u shpreh se ka parë videon e një vajze duke kryer marrëdhënie me dy meshkuj. Pritse skemi mbaruar, njëri është shërper dhe tjetri I martuar. Dhe kjo vajza na bërë ka moral për ndeshmërinë në emision, thot Xhaferri. Tani na zbuloni ju të fiksuarit e internetit kush mbante shumë moral ndeshmëria aty se ky aha nuk nxjerr gjë.